16 nga zona e Dibrës përfunduan me sukses kursin 8 mujor për kodimin për mes të cilit arritën të zgjeronin njohuri dhe kompetenca teknike në fushën e programimit. Në ceremoninë e shpërndarjes së certifikatave për të rinjt ishte zëvendës kryeministra Belinda Balluku, e cila u shpreh se njohuri dhe dijet e tyre tashmë do të vijnë në zbatim. Është e rëndësishme shumë që të gjitha dijet që morë t'i vinin në zbatim, sepse nuk ka qenë një kurs i thjesht disa javë varë. Ka qenë pothuajse një vit i tërë shkollor, kështu që ju jeni impenjuar, keni investuar, qeveria ka investuar, donatorët kanë investuar, ka pas impenjim edhe nga trajnerët, kështu që unë do desha që, ashtu si që edhe Erjone tha, që ju duhet pa tjetër që këto dije që morët të filoni t'i vendosni në jetë. Zëvendës kryeministra Balluku shtoi mëtej se për qeverinë inovacioni ka një vëmendje të veçantë. Është një nga përparësit dhe e ka shumë për zemër kryeministri ngritjen e nukleave të inovacionit. Qeveria shqiptare prej gati një viti ka ngritur agjensinë e inovacionit, e cila tashmë ka filluar të prodhojë produktet e para. Dhe secili nga ministrat ka brenda kësaj agjensie një nukël të dedikuar. Për shembull, në rastin tim si ministre e infrastrukturës dhe energjisë, unë kam brenda asaj agjencie djemtë dhe vajza të cilët prodhojnë produkte të reja inovative që jo patjetër lidhen me teknologjinë, sepse inovacion mund të jetë edhe mendimi, mund të jetë deforma e një ndërmarrje. Edhe Bashkia e Dibrës nënvizon se do të mbështesë të rinj që kanë ide inovative dhe duan të kontribuojnë në teknologjinë e informacionit. Shumë urime gjithë.